Këto konkurse gjithmonë në Shqipëri janë paragjykuar, në fakt janë parë thjesht si një imazh për të mbuluar emrin e parapërcaktuar. Në këtë rast po them të drejtorit të përgjithshëm policisë, ka pasur edhe akuza të shumta të hedhura edhe nga ana e opozitës se kjo është një farsë. Si e shikon këtë konkurs, këtë procedurë të re që po zhvillohet për drejtorin e përgjithshëm policisë? Shiko, unë nuk arrita ta kuptoja se ka një ligj, për policinë e shtetit, ka një ligj, gradash ata kanë brenda rregullore në brendshme të performancës e tjere tjere, dhe ky konkurs më duk jo vetëm qesharak, që nga mënyra se si filloi u lëshuan shumë tipa, shumë individ të çonin dosjen, madje pam dhe raste që ishte në kërkim një pedagog i Akademisë së Policisë, dhe nga ana tjetër me kërkim nga vetë policia Interpoli, nga ana tjetër dorëzonte dosjet për të konkuruar për drejtor të përgjithshëm. Por nuk është ky skandali. Skandali, për mendimin tim, është formaliteti me të cilin ne bëjmë. Ne mund nga gjithë emrat që kam parë, nuk dua të paraqyqoj asnjërin, por shikoj domethënë që ministri i ri i brendshëm, i cili ka punuar në polici, ka patur karrierën e tij, mund të quhet e suksesshme dhe ka arritur nivele gjithë të larta. Ministri i brendshëm si duket po preferon që të vendosë drejtor të përgjithshëm të policisë një oficer, do thosha, karriere, do më thënë, por të dekadës fundit, ose të paktën po e rumbullakos të 12, që e ka bërë karriere në to 12 vitet e fundit të pushtetit socialist. Po të them dhe njerë, sepse e tha e një shumë mirë që të paktën formalisht po i bejnë ato adetet e kërkesës e informacionit nga SPAR, nga shërbimi sekret, nga drejtoria e informacionit klasifikuar DST-ja e tjerë tjerë në djenin time, por do të thoshe që nuk mjafton kjo, sepse me ato që kemi komentuar ne, me ato që dim, me ato që kemi lexuar, na rezulton që pas zhvillimeve të fundit, pas goditjes nga SPAK-u të grupeve më të fuqishme kriminale, të eksponentëve më të fuqishëm, na rezulton që ka ekzistuar të paktën e vërtetuar gjatë këtyre 10-12 viteve që grupet kriminale të organizuara kanë investuar në karrierat policore, Esmeralda. Do me thënë, ato të ashtu quajturat bordero, që pavarësisht se si janë gjetur fizikisht, por të paktën dihet dhe janë vërtetuar edhe nga ekroçatet, edhe nga rëfimet, nga të pandehur të shumë gjëra edhe skandal, dihet do më thënë që janë investuar në karrierat e këti brezi policorë, të thosha, duke mos e para gjykuar, e theksoj, sepse unë janë gjithmonë një përkrasë i masi policisë së shtetit, ju atë di sakrificat nga afer, janë i vetmi institucion që ka dëshmor, se nuk kemi dëshmor nga asë një institucion tjetër, nga politika jo, përveç Azem Ajdarit, dhe gjithë qështja është që kam frikë se kjo fash, në më thënë këtë, kjo fash që është përzgjedhur për drejtorin e përgjithshme, do më thënë, është e dyshimt. Për emri nuk e diskutoj që është i paracaktuar, nuk e diskutoj fare, sepse nuk mund të bësh konkurs, tani shkon në e ati, pareqit dosin dhe një konkurs me 30 minuta, 30 minuta në një redaksi serioze nuk me një gazetar në punë. Jo, po qëfar nevoje kanë, që fëse ti, dhe më thënë, tani, këta njerëzit që shkojnë dhe garojnë edhe në bazë të ligjit, pra duhet kënë pasur një karierë në policinë e shtetit. Ata janë të njohur, dijen veprimet, mos veprimet, bëmat, gjëmat e se cilit për tyre. E vetëmja gjë që këtu mund të ketë pesh, mendoj unë, nësë është reale, është informacioni që ka SPAK-u, ose qoftë dhe shërbimi informativ për se cilin për tyre. Për qëfar duhet intervista? Qëfar do të apyese? Qëfar do të intervistosha të? Po ja pra, këto janë ato populizmat e kësaj loj qeverier, do më thënë, do bëjt drejtori përgjishëm, ka një projekt, paraqetë, një projekt, si do të bëjt policinë e shtetit, kur policia e shtetit ka ligjin e saj, policia e shtetit vetëm të funksionoj brënda ligjit dhe të lëvis ingranajet e saj, të vetë pastrojt, dhe është në regu. Qështja është që
këtu nuk merret performanca, dhe këtu problemi më i madh i policisë së shtetit është ai ashtu quajtur që e nisën e ndaluar, i ashtu quajtur i veting. Ai vetingu nuk u bë asnjëherë Esmeralda. E bllokuan, e nisën prapë, nuk e morën vesh. Në fillim u nis me buj sa që pati dhe njerëz që e lan. E ke parasysh e lan vet. Jo se kishin ndonjë frikë, sa do jetë ai serioz sa që mos u dolën më shumë se ç'duhet edhe s'kishin kombanin polici. Pikërisht sepse edhe aktualisht ke vende bosh në policinë e shtetit. Gjithë çështja këtu është kriminalizimi. Kriminalizimi dhe kriminalizimi i oficerëve të karrierës. Ne po shikojmë, domethënë që nga zbërthimet e aplikacioneve të grupeve kriminale, po shikojmë në mos sasi, po shikojmë skemën, mënyrën, tendencën se si grupet kriminale kanë arritur të rekrutojnë shefa policie, t'i mbajnë të investuar, t'i mbajnë të fjetur, është një strategji e spionazhit të luftës së ftohtë. Ata që quhen agjentë të fjetur, do më thënë të cilët paguen, mund paguen dhe 10 vjetë resh, mund të investohen në karjerë, nuk përdoren asë njerë dhe përdoren pikërisht për atere kur i duhet krimi të organizuar. Poli, dhe nga këto raste kemi plotë.